Sigal Unika Grupa Austria, kompania më e madhe në Shqipëri, me rastin e 20 vjetorit të themelimit të saj, inauguroi mes ditën e kësaj të hënë skulpturën Mirnjoje Falënderim për të gjithë. CEO i Sigal Unika Grupa Austria për Shqipërin, Kosovën dhe Maqedoninë, Avni Ponari, në përurimin e skulpturës, tha se në këtë 20 vjetor kemi nevojë të falenderojmë të gjithë ata që na kanë qëndruar pranë që në njësjen e rrugëtimit të sigal. Sot ne jemi një kompanije madhe e cila i shërben me përkushtim klientve, qytetarve, komunitetit. Pra na me këtë vepër e kemi të tulluar mirë njoje. Gjdo dit në punojmë, rritëm, ecemi, për para rritët biznesi, zgjerohen partnerët, stafi, misia, familia, shoqëria, rritët dhe qvillot, edhe qyteti ku jetojmë dhe vjen një moment kur duhet të ndalemi e të, reflekt, të reflektojmë dhe të jemi mirë për shtë gjënë që kemi rritu. Derim tani dhe të themi falemderit e gjitha tyre që në rëthojmë dhe që kanë kontribuar në zhgëllimin tonë të përbashkët. Ponari tha gjithashtu se rrugëtimi i Sigal ka njësur me pak persona, ndërsa sot numërohen 1500 punonjës. Ne njësëm një rrugëtim me 5 veta, por rrët nesh në obashkuen shumë në këto 20 vite, me 1500 punojës, e mbi 1 milion klientë. Përnaj dhe sot është momenti që të nalimi, të këthejmë kokën pas dhe të kujtojmë të gjitha ta që ishin me ne, që nga fillimi, por edhe ta që nga obashkuen rrugës, sepse se cili tyre ka dhe një kontribut të veçanë, dhe të paqë për sigali, në ratë parë, por edhe për gjvillimin dhe progresin individual të tyre, por edhe të gjithë shëqëri shqiptare. Më herët në drejtorin e për të Sigal Unika, CEO i Sigal Unika Avni Ponari në një konferencë të mbajtur për mediat, shpreu falenderimet për klientët, stafin dhe partnerët e kompanisë. Duke filluar nga kjo e hën dhe deri më 25 mars, Sigal Unika i ka këthyër ambjentet e zyrave të saj qëndrore në një ekspozit të hapur për publikun, ku piktorët më të njohu shqiptar ka realizuar piktura me tematik, rritje, zhvillim, vizion dhe falenderim. Ekspozita u qelë këtë të hënë dhe më 25 mars do të përmbyllet me një të shmim për pikturën më të votuar nga publiku. Krahas ekspozitas edhe Muzeu Sigali vetmi në lojnë e ti në të gjithë rajonin do të qëndroj hapur për gjatë gjithë muajt për publikun. Sigal Unica që prej viti 2002 renditet e para në tregun e sigurimeve me mbi 65 milion euro prime në vit dhe rreth 300 milion euro dëme të paguar andër vite. Që prej viti 2007 Sigal unika është pies e gjigandit austriak të sigurimeve unika Group Austria me një histori 200 vjeçare në tregun e europian të sigurimeve i cili numëron 7 miliarde euro prime në vit dhe zotëron 33 miliarde euro asete.